Shpërruar qendra re komunitare multifunksionale për familje në Shkodër, e cila do të ofrojë shërbime rreth 1000 familje përfshirë dhe komunitetin rom dhe egjiptian. Në ceremoninë e inaugurimit ishte prezente kryetaria e Bashkisë Shkodër, Voltan Ademi, ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka, si dhe Limia El Jaeb nga organizata e kombeve të bashkuara, si dhe zëvendës ministria e përkujdesjes sociale dhe shëndetësisë Bardhyl Kakospiri. Në kuadër të zbatimit të projektit ESER, fuqizimi ekonomik dhe social për romët dhe egjiptianët, një shtyrës për përfshirjen sociale, një projekt i financuar nga Bashkimi Evropian, i zbatuar nga PNUD-i, nga UNDP-a, ne kemi arritur të kemi raste të suksesshme të punësimit të romëve dhe të egjiptianëve, kemi shifra të kënaqshme të regjistrimit të tyre në gjendjen civile dhe të familjeve dhe individëve, regjistrimit të tyre në kurse profesionale dhe ndjekjes së kurseve profesionale. Kemi arritje të qëndësishme në arsimimin e fëmijëve, e sigurisht realizimin ndërhyrjeve infrastrukturore, ku kjo qendër është njëra nga ato, është një tjetër model i mirë i mbështetjes që ne kemi realizuar gjatë kësaj periudhe. Huge gaps remain in education. Nëse do të krahasojmë aksesin që kanë në shërbimet arsimore popullata rome dhe egjiptiane me popullata majoritare, ekziston një hendek shumë i madh në aksesin në këto shërbime. Njëkohësisht, popullata rome dhe egjiptiane vuan vështirësi në aksesin në shërbimet shëndetësore dhe ka tregues të ulët të shëndetit në përgjithësi, dhe njëkohësisht statistika tregojnë që kanë akses të ulët në furnizimin me ujë të pishëm dhe në kanalizimet. Njëkohësisht munges aksesi në rrjetin e kanalizimeve të ujërave të zeza, aksesi në infrastruktur rrugore dhe infrastruktur të përgjithshme. Njëkohësisht popullata rome dhe egjiptiane është ndër më të përfaqësuar. Huge gaps remain in education where marginalized Roma and Egyptian are far behind their non-Roma counterparts when it comes to literacy. Roma people have also lower health outcomes. They are also likely to have access to electricity and to pipe water than non-Roma people. Lack of access to facilities like a sewage system, waste collection services and road infrastructure. And Roma tend to be overrepresented among the poor in Albania. About 37% of marginalized Roma were poor in 2011 compared to only 15% of non-Roma people. Ndërtimi i qendrës komunitare multifunksionale për familjen u realizuar në kuadrë të projektit FESRE, që synon të promovojë zhvillimin ekonomik dhe social dhe përfshirjen sociale të minoritetit rom dhe egjiptian në Shqipëri.